Mi-amintesc. Mi-amintesc ca și de bucur. Mamă, ca pritur Germania, gjithmonë me një kohë shumë fantastike, që kur kam ardhur në qershore mbaj mend. Tirana ishte e vrentur gjithmonë me shi, në kohë këtu qershori ka qenë fantastik. S'mund ta ankohem. Më po iki në punë, filloj në 12 sot, edhe nesër në 12, dhe... Apo jo? Që është sot? E njëtë. Është e njëtë sot, po. Edhe nesër në 12 të shtunën jam në orën 5 mbas ditë. Mos më pyesni, nuk e di si do t'ja bëj. Ditën tjetër pas të shtunës janë në 10. Tani kam dalë herët në të drejtën, që të ikit të rri pak i qetë. Nga 10. Edhe kam trenin. I'm home. Tani doja të bëja këtë super prit. Dhe ta bëja që pas mënyrës time. Me që ka presh, ka këtë, ka kale, edhe me mishpule dhe me ato me pak makarona nga ato me shkronja, po po përtoj. Sepse dua të shtrihem në krevat dhe të pi një kafe dhe të shoh film. Osa më shion këtë momenti. Edhe kisha blerë sa torteloni, që keni parë të video kaluar dhe du të bëja ato që janë të shpita. Varja, nesër do t'i bëjmë. Mund t'i kisha bërë, do. Mund t'i kisha bërë, po bëjmë këto. Torteloni, mortadela dhe shinken. Ja, i kemi këtu. Bëjmë shpejt e shpejt. Më duket se nuk e kam dhe lajmin unë ju. Që për mua është shumë i rëndësishëm, por unë e dija që... Do më dhenë, asë nuk isha më të voglin dyshim që Ergysi do e mërë të provimin, kjo ishte pak po e sigur. Edhe, ka marë provimin, këte dinim, se tani Ergysin keni vite që e njihni dhe ju pak a shumë. Edhe, është njeri ju mu i përkushtuar në çdo gjë që bënë, edhe jam shumë krenare për atë njeri. Do më dhenë, nuk kam shumë besim, a i njeri nuk të lë në balti, ke prasysh kur ti ke një njeri në kra, që përveç se të ndim, do me thënë, nëse unë jam kështu si jam, jam edhe prej faktit që kam një partner në krah, dhe kur dhe them partner, sepse nuk e kam thjesht bashkëshort, po e kam partneriete, që është shumë shumë se sa që. Me Ergysin kemi punuar për 5 vite bashkë me Sicilianën, që normal, kur punon bashkë, bëhet pak edhe më nervoze gjëja her pas here, po mendoj që edhe atë gjën e përballuam dhe si dënë radhës kemi këtë. Po, nga 100 pik, kishte marrë 96 pik edhe by heart, do me të shumë krenare për Ergysin edhe me zi po pres që të jetojmë bashk, që të fillojmë dhe të mësojmë të dy, se unë a i ka vullnetin të papar. Unë mund të jem një qikë më e kapshme, po dhe a i është shumë i kapshme, po a i ka plus faktin që ka shumë vullnet. Edhe i them gjithmonë që e di çfarë ti, nëse unë do ta bëj me radhë, thash, do nëse ke dëshirë të fillosh një shkollë nga e para, se Ergysi nëse vjen me bashkim familjar, Ergysi ka të drejtë të bëj çfarë do lloj gjëje këtu, ka të drejtë të hapi biznes, mund të bëj çfarë dhe kokra qefit. Në sensin që nuk ka, ai është i varur komplet nga mua, domethënë nga dokumentacioni im. Aq kohë sa marrun lejen e qëndrimit, aq kohë do ta ketë edhe Ergysi, edhe Pieri normalisht. Por s'ka problem, avash avash. Do të them këtë lloj raporti kemi me njëri tjetrin që gjithmonë i kemi i dhën krah dhe liri njëri tjetrit për të qenë, you know, just to be. Do të them nuk ka ndjesi më të mirë dhe më fulfilling se sa njeriu që ke vendosur të ndash jetën, thjesht të lëri të jesh. Edhe ai e ka bërë gjithmonë dhe ju e dini, po për ju të rinjt, sepse unë jam shumë e sigurt që nëse raporti që kam Ergysin nëse do ishte tjetër, nuk do isha duke e bërë këtë hap, po them se ai është shumë i përkushtuar mbaj. Jeta është shumë e larmishme dhe secili të gjithë kemi një vend, na ta kemi një vend të caktuar në këtë tokë. Nuk jemi thjesht prindër, nga momenti që bëhemi prindër, jo,
ti e shoqe, je partnere, je bashorte, je ambis. Nëse se këtë gjë mund ta thelloj aq shumë dhe kam aq shumë për të folur, po jo, po e lëkaq, ju më kuptoni, e di që më kuptoni, se fakti që vini dhe ndiqni videot duke mos patur asnjë lloj titulli, clickbait apo asnjë lloj imazhi që të klikohet, dhe ju vini thjesht për të dëgjuar dhe për të dëgjuar këto monologjit e mia dhe për të bashkëbiseduar, se e di që shumica nga ju e gjen vete. Edhe prandaj them që e di që më kuptoni, sepse jemi të pakët në numër, po impakti nuk është i vogël, për këtë jam shumë e sigurt. Edhe kështu. Edhe do ndrohem. Edhe do shtrihem. Të shijoj. Ju kam thënë që momenti parë se të zërgjumi, se kur je në gjumë nuk je koshient. Po ky momenti kaq sublim. Gjatë, të paktën për mua, se unë nuk ri këtu, nga që nuk kam internet, edhe atje kam, më kap një fije internet, edhe prandaj kaloj kohë atje, te dhoma gjumit. Po është momenti i mi ditës. Gjatë këtyre 5 muajve, sa shumë folë. Më pëlqej shumë fakt shkencat e komunikimit. Shumë. Edhe për diçka më vjen keq që kam zgjodha një universitet që po ta nisja në këtë moment jetë që jam, do më thënë do isha komplet ndryshe, sepse kam maturi tjetër, po më vjen keq për veten që pse direkt duhet pa tjetër të shkonim në universitet, ku kur jetë në 10 vjetë shumë di asë një gjë nga jetë, asë një gjë. Dhe këtej, jo vetëm këtej, kam përshtypjen, po në perëndi. E kanë këtë mundësin edhe luksin, po them që të bëjnë një gap year ose dy vite, një vit gap year ose dy vite pushim, dhe ata thjesht shkojnë udhëtojnë botën, po sa eksperienca të dhuron një udhëtim, nuk ta dhuron asnjë gjë në këtë botë, edhe flas nga këto eksperiencat e pakta të mia të udhëtimit, për të kuptuar ku je, çfarë do të bësh me jetën, po sistemi ynë normal, një popull, një shoqëri me ekonomi të varfër, ti as nuk e mendoj e dot. Sidomos në 2010-ën kur unë nisa studimet. Po jam shumë e lumtur që Pierre nuk s'do jetë kurrë në presionin e studimeve direkte. Unë do bëj çmos që ai thjesht të gjej veten, se unë kam gjetur shumë vonë. Mbase shumica prej nesh, sidomos mosha jonë, ne millennials që por prap më duket ti edhe këto struggles, edhe fakti që ti ko pas ko e fillon kupton gjëra, disa gjë e bukur është, edhe këtë gjë kam kuptuar edhe tani me Ergysin, edhe sa shumë jemi rritur këto 5 muaj, sa shumë gjëra kemi mësuar në një mënyrë ose në një tjetër, edhe ku janë sa ta ta ta. Kjo ishte dita ime, reflektimet e mija për sot. Qa do thë? Ah! Po, nuk do doja ta harroja, po sot kam qenë shumë në good mood, edhe kjo, sepse takova dietë kë në restoranti lokali ku punoj, takova disa nga komshinët e mi në që kemi pas pirë kafe të ki njëti vënd, edhe që kishin 3 vite këtu, edhe më tha aq fjalë të bukura dhe motivuese sa nuk e keni idenë. Pra askë nuk është e thjesht, sinqerisht. Edhe pas fëmijët ishin rritur aq shumë të dy, edhe goca dhe çuni, o zot. Edhe as nuk i njoha për më me fare, në sensin që thjesht më erdhi më foli një fajt dhe mund, okay, thash mbase nga Instagrami, se dhe kjo gjë më ka surprizuar shumë. Ka shumë shqiptarë dhe shumë që më njohin, edhe nejse kjo është tjetër histori. Kanë ardhur familjarisht me dy fëmijë të rritur, edhe po më thoshte që Diana ke bërë gjën më të mirë dhe po më bën gjën më të mirë të mundshme, dhe sinqerisht, e di çfarë mendova? Sa shumë ka nevojë njeriu të dëgjojë. Se gjërat do marrin rrugën e vet, do doj kohën e vet, po gjërat shkojnë aty ku duhet shkojnë. Kjo është pak po e sigurt, sinqerisht. Nga të gjitha eksperiencat e mija jetësore. Edhe aq shumë energji pozitive
kam ardhur fjeta dhe edhe sot kam qenë shumë pozitive. Imagjino këto episodit që ndiqni ju në YouTube dhe mbase jeni duke e nisur këtë rrugtim tani ose jeni në të njëjtat hapa me mua, edhe shihni këtë lloj perspektive tjetër se unë normal kam takuar shumë njerëz këtu, edhe secili normal ka përjetimet e veta. Edhe po kjo dhe ma tha me kishte arritur në Cënjish 3 vite proud edhe i thash as nuk e bën dyshim se neve jemi shumë lart. Edhe ja këtë dua dhe dua shumë kjo përcilje sepse mbase kur e dëgjoni vetëm nga mua, domethënë këtë lloj mindseti mbase duket pak e u kjo. Po ja, një person tjetër që unë e njihja që nga Tirana më tha të njëjtën gjë, edhe merreni. Nëse jeni në të njëjtat kushte, jeni thjesht hanging there, po bëjmë më të mirën. Sepse në të kundër do ishim akoma aty ku do ishim, edhe fakti që dikush lëviz dhe dikush ndryshon, do thotë që thjesht është ka ardhur momenti. Ka dëshirë njëri të lëvizë nga zona e komfortit, por kur zona e komfortit të vret, atëherë thjesht e vetme gjë që të ngjelet për të bërë është të ndryshosh. Kështu. Unë të mos jem bërë shumë filozofik, po isha shumë e motivuar edhe doja ta ndaja me ju normal se unë juve ju kam. Edhe ju më keni mua, so we are, si që thot Pieri, për gjithmonë bashk, edhe kur kemi qenë bashk, e bëjmë kështu. Për gjithmonë bashk, që je, për gjithmonë bashk. Ika. Kam vendosur edhe kafen, tani do shvishem edhe nuk e di, kam nevojë të shoh filma të zhanrit si Ana Karenina ose Kimi Silver Skates. O zot e adhurova. Po e di që e kam nisur edhe para disa vitesh ose para disa kohësh, nuk më kujtohet, por nuk e kisha çuar deri në fund. Ua, what is this? Te tapeti Pierushit gjeta një push. Shë? Ta marr me fshesë në kurrent. Aq shumë më pëlqeu edhe dua shumë të shoh filma që zhvillohen në vitet 1900, për shumë, ose në vitet 1800 në Shën Petersburg. Nuk e di, mase do bëj një ask në Instagram, dikush dhe të më sugjeroj në një film, se nuk më vjen asgjë në mendje, ose të googloj. Thjesht. Mirë mëngjes. Si isha mbrëm dhe si jam sot. Kjo java, se di po, java para ciklit më godit shumë rënd edhe më këtë i bëjmë nervoze, jam në një gjendje komplet e parehaqme, i zmadhoj gjyra në trurin tim, rim overthink, edhe asë gjemi së nga kjo, kështu isha që mbrëm. Edhe sot po ashtu jam, nuk jam rehat, kam gjendjen, trupin e një gjendje shumë të çuditshme, se jam në humor, e pa motivuar, por nejse, se duhet bëjmë gati edhe të ikim në punë, duhet bëjmë të ha mëngjes të bollshëm, në 12 filloj, kështu që wait, po të gjoj një ka, shkjo që po të gjoj. Oh, zot. Do më duhet të shkruaj një libër kështu, një mi një netët e para këtu në Gjermani që t'i tregoj, t'i shkruaj, se aj shumë gjyra kam këtu në mendjen time sa... Nejse. Unë do vazhdoj të romantizoj gjithë shka, se nuk si përbaloj djetë ndryshe. Ndjehem shumë e lodhur sot. Ka kaq kohë që po më rrotullohet ky gripi, edhe nuk kam as të lëlhoto se e kam mbaruar. Ka hyrë dhjetori edhe kam parë aq shumë nga këto videot nëpër Instagram,
që vendos një pemat dhe është kaq bukur. Po kam edhe një lloj ndjenje trishtimi, të them drejtën. Nuk jam në më të mirën time sot, po them. Shiko, periudha është e gjitha jo më e mira, po pavarësisht se un gëzohem, gjej momente dhe gjej motive për të kënaqur me këto gjërat e vogla të mia. Por përgjithsisht është e di, nuk e di e kam përmendur, po jeta ne të treve ndryshoi nga momenti që fituam këtë vizën që kam unë tani. Që nga i moment betohëm asgjë nuk ishte më e njëjta se 100 milion pikë pyetje, ja do ta bëjmë, po si do ta bëjmë, a do e marrim përsipër, po si do e marrim përsipër, po si do ja dalim. Edhe e them shpesh, betohem që kam harruar çfarë do thot, ajo ndjesia e një jete normale. Ke kesh një jetë, një ndjesi normale. Mbase normale nuk është as fjala e dur, po e kam harruar. E di që kur t'jemi të tre bashkë, avash avash, do jeta do marri rrjedhën e vetë, po këtë janë ndjesi që unë i kam edhe nuk dua as ti shkel me këmbë, se unë jam njeri me mishë edhe kocka dhe shpirt, edhe nuk jam e hekur, nuk jam robot, falë Zotit, ose edhe jo, për të për fatë të mirë dhe të keqë, unë jam edhe shumë emocionale, po shumë emocionale dhe unë i përjetoj shumë gjërat, që normalisht kjo ka të mirat e veta, po të konsumon. Edhe ka të mirat e veta se unë e jetoj jetën me shumë emocion. E gëzoj shumë jetën, po nga ana tjetër, në anë tjetër e medaljes është po e njëjta, unë trishtohem shumë edhe e përjetoj shumë gjërat. Si këto ditë që kam parë ato videot e bukura me vendosjen e pemës, me bebusha, pa bebusha, me qenusha. Nëse, sot jam në orën 5 në punë, tani po presë të më vinë një pako e pirushit, kam porositur ca gjëra me ulje. Nëse në një jetë normale do isha duke bler advent kalendar për veten time. Kam vendosur që të gëzoj çunat e mi se dhe prata nuk ka qenë e thjeshtë. Edhe ata dhjetorin e kanë muajin të dy të ditëlindjes, kështu që pres të vinë tre pako. Dy janë të Pierit. Jo, jo, janë një është ekskluzivisht për Ergysin dhe të dyja janë për Pierin dhe për Ergysin. Njëra ka vetëm gjëra për Pierin dhe njëra ka gjëra për Pierin dhe Ergysin. Edhe me zi po pres. Unë jam larë, kam pastruar një pjesë të kuzhinës, e kam dhe këtë pjesën këtu nga pas, këtë. Fulodha, se po nxitoj, nuk e di sa është ora në fakt, sepse do të jetë ora një eca. Dhe kalon shumë shpejt koha të përgatis të krazët e pulës, se është gjame shpejt të sonte, që se hedhë këtu. Këtu që e kanë 7 copë, po i bëtë të rëmë. Kemi dhe për nesër edhe, sa jo e mi ndë nesër. Majmë këta kutinë që më ka dërguar Frida me erësa. Edhe do marrë pak, kjo është rozmarin. Ja, duken kështu. Duhet të faj dhe flokët. Ardhur edhe gjyrat e pjerushit, edhe i kam hapur se ja të reguam normal. Tani, do në gjaq, po këtë bluzën të ta vendosë në vënd të peshqirit, që të thithi akoma dhe më shumë lagështirë. Dhe pas të do t'i fa me farse. Ok. Dhe lëpë të kalu i feri. I thava flokët, i bëra me revlonin, po shqip një sa shkëllqim kanë. Dhe tani për ca dredhje, i bëjnë në këtë loj forme. Thjesht shumë lepa i shtrënguar,
Dhe pa jo ushtruar shumë presion. E kap këtu pakës me një çfarë me gjendet. Shumë lehtë. Tani kështu do rrim derisa të iki. Tani se këtu kam derur rroba. Edhe thashtu të regoj për gjërat e Pierushit. Se e di që ka shumë mama që më ndjekin, po unë pata shumë pak, sepse i kam gjetur, jo të gjitha me ullje, por shumicën e veshjeve ja kam gjetur gjatë periudhës së ulljeve. Tani, Pierit nuk i bën asgjë nga këmbët për momentin, vetëm disa çizme elastiku, dhe unë, shoqja ime Xhea, gjeti në Vinted, dhe t'ja tregoj. Dhe me thënë me çmime ku diun 8 euro, 10 euro, një pal çizme elastiku me fufu, edhe një pal angës, këshu me lise dhe me qafë shumë të bukra, të me zipo presi t'i marë. Dhe i mora një pal kër t'ja kombinuar me veshjet e ti, një pal këshu. Këto nuk ishin me ullje. Këto ishin 30 euro. E ti kam shpenzuar për... Po shpenzova për djalin tim, për këtë do shpenzoj. Dhe është duke veshur xhupat e dimrit të kaluar edhe ke parasysh shkurin ato mëngët kështu të shkurtra. Nuk është të rritur aq shumë, por krapi ka të vegjël. Edhe i mora një xhup nga këto të borës, se këtu është ftohtë, po dhe kur ti je në Tiranë. Po, që ta kombinoj edhe me këto kopucët me jeans për shembull, edhe me këto. Çdo vit i kam blerë kështu nga këto pulovrat për Krishtlindje dhe këtë vit morëm këtë. Shumë e plotë, është e trash, është shumë e bukur. Dhe unë këtë bluzën nuk do t'ja hedh asnjëherë, do t'ja ruaj. Mbani mend që kam thënë që të kemi një sunduk ku do ketë ca gjëra kyçe nga fëmijëria. Kjo do jetë një ndërto. Dhe të gjitha masat ja ka marr 4-5 vjeç. Që më shumë mundsi se Pierushi është i vockël, kam për t'i bërë edhe vitin tjetër. Se dhe mami dhe babi një ka të vockël. Pastaj një triko bazike me vija, sepse si mund të na mungojnë vijat ne. Pastaj ka marrë sweatshirta me arusha, me këtë Astro Boy. Më pëlqen shumë kjo vishnja. Okej. Okay. I ka marrë setin më të bukur të pijameve. Vjetë ka pasur gjatë dimrit një me të kuqe, me vishnje. Këtë vit i mora këtë. Pas e ka marrë një set gri, edhe me kutat. Pas ta e ka marrë një set besh. Këto ja marrë përthoj se gjdo vit, gjdo dimër. Të njëjtat paka shumë. Një paltuta. Sa gjata më duken mërë. Qorape, dorashka, shalë. Një pal jeansën, për që e këto se janë me të qëndisura këtu. Tuta të zeza nga këto që e keni parasysh, janë gjdo sezon dimri, edhe një set Nirvana. Ja, kështu. Tani nëse e keni vënë re, neve gjithmonë kemi veshur ngjyra. Rost, kuqe, lila, portokalli. Se... Nuk më pëlqen ky stereotipi që është gozë duhet vishet patjetër me roz apo është çun duhet patjetër vishet me blu. Ngjyrat janë të jetës, kështu që ne do t'i veshim të gjitha. Këtë e kam pasur në gjithmonë. Edhe ai snow suit i kuq do t'i shkoj aq shumë. Zot. Tani kaq. Duhet t'i palos prapë te kjo kutia. Edhe të shohim nëse ata do vinë të më vizitojnë mua. Do t'i sistemoj, do t'i laj, nëse do t'i dërgoj. Të shohim do i paketoj sërish edhe i dërgoj me autobus. Kam bërë edhe për të ngrënë. Mbyllim edhe këtë kutin. Edhe tani do ha, edhe do bëjmë gati dhe t'i iki. Që mos të filloj direkt punë, po të pi një kafe se ende nuk e kam pirë, por do t'a pi të punë. Paqë.
po iki do la herët, pak më herët. Sepse do shkoj të bëj edhe ofertën. Edhe nisim aventurën e sosme. Po tashi unë kur të mbaroj punën sot do jetë ora 2, 3, nuk e di. Do halakatem. Nuk e di. Dhe nesër jam në orë 10. Dhe nesër është e diel dhe që të jem në orë 10 në punë do të dalë që në orën 7. Sepse kancelohen trenat, e dini tani histori e vjetër është kjo. Po, hajde, nuk e kam provuar në njerë. Kam ato gocat aty që punojnë, për janë studente dhe punojnë shiftin e darkës. Tani normalisht në brëmi darkat fundjavat kanë shumë shumë levizje, kanë shumë shumë para, of course. Unë s'ka mosh për këtë gjënë. I'm old. Unë dua atë komoditetin e pas ditës në shtëpi. Me mosh qenë ka sinqerisht, po do t'a provoj. T'a provoj sot si do jetë. Kështu që më mëroni fat. Më mëroni fat për sot edhe nesër. Nesër do t'i tregoj prapë si do shkoj. Do t'i gjojemi prapë për nesër. Edhe u bëftë me mira. Dje përfunduan nga ora 2. Në orë sa bëm të gjitha gjërat gati. Në orën 3 kam qenë në shtëpi. Në orën 4 më ka zënë qumi. Jo, në orën 3 e gjysë mbas e kam qenë në shtëpi. Kjo, këtë pelushi, që është fake fur, kjo është firma. Mund t'a gjeni dhe online, base. Unë e ka marrë që vjetë dhe e ka marrë të Edge Shopping në Tiranë. Po, betohe, më mba na që ngrot, imagino sa ngrot dhe më mba në të vëti ishte tiri posh gjurit për shumë. Unë dhe qyteti bosh, dhe dhe një makinë të këtu. Nise, si për herë të parë që bëra night shift, më sistemova pak, ora më gjesë. Nuk mora një nga ato shocat, s'kaj se do pi qaj gjingjerit të puna. Shisa të bukur e ka këtë jakës, dhe literalisht mbronë edhe veshët, nuk hy. Aventurat e anës vazhdojnë. Kam ardhur nga puna më herët sot në fakt. Sepse jam pa ngrën. Po për të tregoj një gjë të bukur. Tani shkova në punën. Shkova. Okej, fillova të punoj dhe fillova të ndjej kështu si djersë të ftohta. Një lloj kputje, një dhimbje koke kam brapa. E thash okej. Mbas më kanë pak tensioni ose nuk po e kuptoja dot. Më ngra diçka të ëmbël, vazhdova punën, thjesht trupi i më dorëzua, nuk e di si e kam shtyrë. Edhe normalisht u shkëputa më herët. Në fakt, nuk të doja të isha shkëputur për vetë faktin që kjo është muaj decisiv për dokumentat e bashkimit, sepse duhet të kem orë të plota normalisht. Po si është unë për mundesha do të më dhe problemi im është që ende nuk e kam një mjek, një dit me shoqen ti me Gjehan kemi marrë një dy mjek e këtu rrethërot që ishin të gjitha full, sepse realisht kam nevoj të pushoj dhe kur ti dhe u bëka që koj që po mundohem të luftoj këtë gjëndin gripale, jo një talol hot, jo një shots. Dhe thjesht trupi im tani nuk po mund.
Dhe thjesht doja të vazhdoj të punoj edhe pak edhe pak edhe pak edhe pak, u thjesht shumë po mundesha dot. Më ishte... Dhe di që më kujtua? Jam normal shumë kam debulese. Ndikon edhe gjendja stresi në ulje në imunitetin. Dhe janë një sër faktorë, shumë nuk jam në... Periudhën time më të mirë. Po, do kalohim. Ja. Kështu. What the fuck? A dalloni një discoloration këtu të kuq? Bo. Nëse. Tani këtu po përgjigjem edhe disa nga mesazhet që kam marrë në Instagram se do bëj vlogs, e kam komplet të pamundur nga ana kohore. Do doja shumë po vlogsat supozohet t'ju përsjellin atë magjinë e periudhës së dhjetorit, gjë që unë nuk e kam fare këtë vit, sepse mbi të gjitha kaloj shumë kohë jashtë në punë edhe në për trena. Gjatë kohës që shkoj, nuk di, nuk e kam komplet të pamundur edhe nuk do doja edhe të dilja nga vetja në sensin që ta te kaloja veten time dhe thjesht për të sjell vlog mas. Do me thënë ta te kaloja atë sfor, sepse prandaj jam pa qef sot. Bo, nëse do kaloj. Sepse nga sforcoja që kam pasur edhe nuk do doja ta sforcoja veten edhe më shumë se sa kaq, kështu që do keni vlog mas besoj nga të gjitha youtubera si shqiptare ashtu edhe të huaj dhe keni për të kënaqur, jam e sigurt. Ne do vazhdojmë episodet tona. Je ku pak? Tani në fakt ti lë gërshetat të laj fytyrën edhe të ulem dhe të ha diçka edhe të pushoj dhe me shpresën që nesër do jem më mirë edhe gati për të punuar. Oh, Zot. Oh, okej. Okay. Sikur u qetësua pak, jo? Nuk e di çfarë, nuk më ndodh kur. Që të më krijohet një disbalancim i hyrë aq e dukshme. Self-care është ilaçi im. Ndjehem më mirë të kujdesem për vetën, se sa nëse do isha shtrirë ashtu me make-up. Më filloj si ethe. Ja që do përmë sot. Tani, këto që më gjëndën do pi, këtë shocin me ginger që e gjetë e kneto, diku të 0,80 e cat cent pën. Magnez. Pas kanë gjenur një. Do pi magnez. Të propolis me rigon edhe një brufen. Po bie bor edhe mua më humbi entuziazmi. Uroj që ta keni shijuar edhe këtë episod edhe ne bashkë sigurisht do shifemi në episodin e radhës edhe ju uroj, se e di që është fillim muaj dhe nuk ju kam uruar as në Instagram, ju uroj një dhjetor fantastik me xixa, me ngjyra, me ngrohtësi, me njerëz të dashur, me çokoladë të ngrohtë, me trahana, me djathë dhe me gjalpë në mëngjes, me petulla, me gjalpë. Do të thënë pa që dhjetorin më të bukur ever edhe u uroj nga zemra dhe tani unë do t'i lë shumë për zemër edhe ne bashkë të shifemi shumë shpejt, promis. Mua! Mua! Ciao!